Për afro 6 muaj, një vajzë nën moshën 16 vjeçare dyshohet të ishte keqtrajtuar seksualisht nga një zyrtar policor. Sipas prokurorisë themelore në Gjilan, i pandehur me inicialet RSH, dyshohet se që nga muaji nëntor 2020 deri në prill 2021 ka ushtruar sulm seksual ndaj viktimës së mitur. E gjithë kjo është zbuluar nga hetuesit e Inspektoriatit Policor të Kosovës përmes masave të fshehta të hetimit, pasi të njëjtë ditë më parë kishin pranuar një informacion sipas së cilit dyshohej se ai po kryente këtë vepër penale. Burimet e televizionit bëjnë të ditur se emitura ishte me aftësi të kufizuara mendore, për gjendjen e së cilës i pandehuri kishte pasur njohuri, por megjithatë ndaj së njëjtës shpesh herë kishte kryer sulm seksual. Bazuar në këto dyshime, ajo arrestua të mërkurën nga policia e Kosovës derisa ishte jashtë detyrës zyrtare. I dyshuari në këtë rast është punonjës i stacionit policor të Gjilanit, më saktësisht i njësisë rajonale të komunikacionit rrugor. Ne kemi pyetur kolegët e tij në lidhje me këtë rast, por ata nuk kanë pranuar që të flasin. Aktualisht i pandehuri me vendim të prokurorit gjendet nën masën e ndalimit 48 orësh dhe ndaj tij prokuroria tashmë ka kërkuar 30 ditë para burgim. Prokuroria themelore në Gjilan, departamenti për krime të rënda ka kërkuar caktimin e masës së paraburgimit nga gjykata themelore në Gjilan ndaj zyrtarit policor tani të pandehur R.Sh. për shkak të dyshimit të bazuar se ka kryer veprën penale sulm seksual të kodit penal të Republikës së Kosovës. Gjithashtu organet e rendit kanë bërë të ditur se i pandehuri tashmë është suspenduar nga puna deri në përfundim të hetimeve. Ndryshe, muajit të fundit, ankesat të qytetarëve ndaj zyrtarëve policor janë rritur. Vetëm nga janari e deri tash, Inspektoriati Policor i Kosovës ka pranuar në total 495 ankesa për shkelje nga më të ndryshmet nga zyrtarët policor. Prej këtyre ankesave, Inspektorati ka kërkuar suspendimin e 26 zyrtarëve policor dhe ka arrestuar 24 prej tyre.